Përshëndetje miq të Top Channel, sot kam në Top Talk një personazh të politikës që për momentin kam një lloj dileme për ta prezantuar për sa i përket statusit politik të tij, sepse ai njihet edhe si socialist race, por mandatin e fundit parlamentar mbylli si deputeti i Partisë Demokratike. Është fjala për profesor doktor Kastrioti Islami. Përshëndetje zot Islami, faleminderit që jeni në Top Talk. Faleminderit për ftesën dhe suksese për emisionin. Faleminderit. Meqenëse nisa kështu bisedën me ju, do më duhet ju pyes nëse sot ndjeni një socialist, një demokrat apo një socialdemokrat. Është një pyetje që më është bërë shpesh gjatë viteve të fundit, sepse unë jam përjashtuar në vitin 2011 nga Partia Socialiste, pra bëhen 8 vjet. Dhe përgjigjja ime është që unë ndjehem mirë që nuk jam pjesë e rilindjes. Sepse jam përjashtuar nga rilindja kryesisht, por edhe me votat e disa kolegëve të mi me cilit kemi kaluar një kohë në Partinë Socialiste. Dhe, për të qenë i sinqert, dhe këtë nuk e them për demagogji, jam ndjerë mirë ato 4 vjetë në grupën e Partisë Demokratike, sepse isha i respektuar, i vlerësuar, dhe një kohësishtë, më thënë, sa erë që kishin nevoj për ndonjë këshillë ose për një mendim, në më ftonin. Kur thoni jam përjashtuar nga rilindja, keni problemi me fenomenin si koncept për rilindjen apo keni parasysh persona që identifikojnë rilindjen? Rilindja ka disa nivele. Rilindja është një grupim që kontrollohet nga Edi Rama, ka edhe një kupol të ngushtë që përdoret nga Edi Rama dhe natyrisht ka edhe një grupim më të gjerë që janë më larg dhe praktikisht është edhe fenomeni dhe kupola dhe personi direkt, do më thënë. Dhe unë jam përjashtuar në një moment që nuk kam kryer asnjë veprim kundër statutit. Ka qenë një moment të cilin unë nuk kam dashur ta shpjegojnë publik. Kam pasur nënën rënd në spital atë ditë. Ka qenë një votim në parlament dhe unë kam munguar në atë votim për kryetarin e KLSH-s. Dhe ky ka qenë sebepi formal, le të themi, ndërkohë që e vërteta ishte ndryshe. Ne ishim një grup fillimisht 5 individ, por jo 5 vetëm, ishte gati 1/3 e kryesisë së Partisë Socialiste, ishte gati 40% e asamblesë parlamentare që kishim një mendim ndryshe dhe kjo natyrisht e shqetësonte zotin Rama dhe entourazhin e tij, grupin e ngushtë rreth tij që u bën ministra pasaj dhe praktikisht Rama vendosi që një nga personazhet kryesore, domethënë të këtij grupimi që isha unë, domethënë nuk isha më aktiv, me të thënë vërtetën, kishte të tjerë që ishin nga pikpamja mediatike më aktiv se unë. Dhe vendosi që të bënte një përjashtim, domethënë për t'i dhënë një mesazh tjerëve. Në një kuptim, kështu si e parashtroni, duket sikur përjashtimi juaj ishte i paracaktuar. Në fakt ishte i tillë apo ishte aty për aty sepse kështu vendosën rrethana? Jo, ishte i paracaktuar. Okay. Unë mendoj se ishte i paracaktuar. Okej. Okay. Ti kthehemi atëherë çështjes ditës sepse po, absolut, nuk ka rëndësi për publikun kjo më fjalë, por kjo ishte model për të futur një hapje për shkak të prezantimit. Emri juaj në fakt është përfolur dje, unë pata një ngacmim në për disa portale si një kandidaturë mundshme nëse palët mund gjejnë kompromis për një qeveri tranzitore. Duke qenë se keni qenë një personazh publik dhe politik, pjesëmarrës sikundër tham edhe pjesë e Partisë Socialiste, por edhe me një kontribut brenda radhës së Partisë Demokratike, do të ishit vërtet një kandidaturë e mundshme si kryeministër në radhë të parë nëse arrihet konsensus mes palëve? Lidhur me krizën dhe zgjidhjen e krizës, unë në mënyrë shumë modeste, sepse nuk jam pjesë aktive e diskutimeve që bëhen për këtë çështje në dy grupimet kryesore, opozitë dhe majorancë, kam një qasje shumë komplekse dhe shumë serioze për zgjidhjen e kësaj krize. Po mbejoni të pyes pak më vonë se si e mendoni ju zgjidhjen e krizës. Do vite kjo. Po doja të di, a jeni i gatshëm të angazhoheni politikisht nëse ju vjen një ftesë e tillë? Dhe mendoj se mënyra se si është bërë prezantimi, qoftë i disa ministrave para disa ditës, qoftë dhe i personit që unë hera parë që po e dëgjoj nga ju, personit tim si kandidat për një kryeministë të një qeverie të përbashkët, nuk e di si do quhej tranzitore, fjalë, nuk mendoj se përputhet me qasjen time. Ajo nuk është as serioze, pra nuk është momenti kur jemi shumë larg
formatimit të një mjedisi që do ta formulonte zgjidhjen, dhe nuk mendoj se është efikase dhe mënyra se si është prezentuar kjo kandidatë. Pra ju nuk keni fare asnjë kontakt nga pjesë të opozitës nuk, që mund të ishit ju po them, e fjala vjen, nuk po them pasaj dhe tjetër. Sepse opozita shpesh ka hedhur emra në qarkullim, në publik për emra socialistë që mund drejtojnë një qeveri tranzitore. Unë prandaj nuk u fola në mënyrë konkrete, po thash qoftë emra ministra, qoftë rasti konkret që flisim për emrin tim, mendoj që nuk janë në përputhje me qasjen time. Unë mendoj një qasja për zgjidhur krizën, pra për shkuar drejt te qeveria teknike, për bërja qeverisë teknike, emrat e qeverisë teknike, emri kryeministrit apo ministrave të veçantë, të cilët duhet të jenë pjesë e një diskutimi midis të gjithë forcave politike dhe aktorëve politik të rëndësishëm, nuk mendoj se është kjo rruga për të hedhur në treg emra dhe për t'i testuar ose për t'i provokuar publikun apo kështu me radhë. Pra nuk mendoj që është kjo, dhe bazuar në këtë, domethënë nuk kam asnjë lloj përgjigje. Në një plan personal, domethënë në qoftë se kjo do ishte serioze, që unë nuk e mendoj serioze, do mvinte mirë që ka një vlerësim për figurën time, them këtë me pak modesti ndoshta, por nuk mendoj se është ky rasti dhe qoftë nxjerrja e emrave të tjerë për ministra, qoftë emri tim apo dikush tjetër, nuk mendoj se është as efikase, as serioze dhe as adekuate. Okej. Okay. Sot Rama drejtoi një tjetër apel, një letër publike kryetarit të opozitës pas asaj të ditës djeshme ku e fton që të ulen dhe të dialogojnë. Në fakt të ulesh dhe të dialogosh jo domosdoshmërisht është dakordsi, pra duhet biesh dakord me palën kundërshtare. Përse Lulzim Basha ose opozita refuzon që të ulet në tavolinë me Edi Ramën për të dialoguar? E para e thënë shpejt e shpejt është që të dy palët kanë një vlerësim dhe qëndrim dhe qasje të ndryshme për këtë krizë. Pra, opozita mendon, duke pasur parasysh dhe zgjedhjet e 2017-s, që përgjegjësi kryesor i krizës është vetë Edi Rama dhe nuk mund të jetë pjesë e zgjidhjes, prandaj mendon se me Edi Ramën kryeministër nuk mund të ketë qoftë dialog, qoftë bisedime e kështu me radhë, dhe mendon se e vetmi rrugë është që Rama të lëshoj postin e kryeministrit, pa kjo është paktën ky është propozimi i opozitës, dhe të ulen pastaj të bisedojnë të gjithë faktorët dhe aktorët e rëndësishëm politik. Ndërkohë që Rama ka një qasje tjetër, mendon se parlamenti është legjitim, zgjedhjet 2017-s nuk kanë asnjë lloj problemi dhe është i gatshëm për, si thua, ngërçin e radhës që janë zgjedhjet lokale, të ulem edhe të bisedojmë. Po mirë, dëgjesa është problem në demokraci, në politikë, pra që ta dëgjojmë njëri tjetrin pavarësisht se mos bijem dakord, edhe duke e përjashtuar njëri tjetrin nga zgjidhja, po të paktën të ulemi dhe ta dëgjojmë njëri tjetrin për pretendimet që kemi. Në parim ju keni të drejtë, por ka një ngjarje që është 2017-s, me cilën Rama për fatin e keq, më thonë të paktën, ka lënë këtë lloj shije tek opozita, tek demokratët në mënyrë të veçantë, që ka luajtur dhe shtallur me Lulzim Bashën. Dhe Lulzim Basha nuk do t'i futet një rrugë që tashmë e ka provuar, me sa kuptoj unë, dhe aq më tepër këta kanë një pikë që kërkojnë të japin rrugë zgjidhjes në të bien dakord. Pika është kjo. Pra Lulzim Basha mendon se kjo majorancë nuk është legjitime, pra nuk janë 74-77 vota. Mendon se kjo majorancë është më e vogël se 70. Po këto janë mendime relative në çdo rast. Jo, nëse nuk është thjesht në politikë gjithmonë duhet marrë relativiteti si konsideratë, jo absurdizëm. Dakor. Jo, ata nisen nga ky fakt që ka disa dosje që kanë dalë tek zëri i Amerikës dhe mendojnë që nga këto dosje ka ndodhur ky fenomen prapë në 2001. Tani edhe kjo çështje e zërit të Amerikës, e Bildit e tjerë e tjerë janë ngjarje që po ndodhin dhe i kemi kuptuar që janë pranuar, që janë furnizuar nga burime gazetarëve të Tiranës, domethënë nuk është se ka një investigim kështu të jashtëzakonshëm nga zëri i Amerikës ose nga Bildi. Këto janë pranuar publikisht tashmë që gazetarët nga Tirana çojnë informacion dhe publikohen dhe nxirret një raport mediatik. Nëse unë nuk po futem kjo nuk përbën domosdoshmërinë që nuk është i vërtet rasti, ëh, nuk përjashton këtë mundësi, por përdorimi i emrave duket edhe në një farmë. Emri përdoret më tepër për të thënë që nuk është Top Channel-i, nuk është televizion Klani e kështu me radhë.
gjithë ne jemi më serioz në një kuptim sepse po japim zë dhe vlerë shumë gjëra. Mendohet absolutisht, domethënë, por mendohet se ata kanë disa filtra dhe mekanizma që nuk kalon dot lajmi pa qenë i verifikuar me fjalë. Paktën shumë mendohet në psikologjinë dhe mentalitetin dhe percepimin e publikut shqiptar, mendohet se në televizionet të rëndësishme siç është zëri i Amerikës apo në media të shkruara siç është Bildi e kështu me radhë, ka mekanizma filtrimi që kjo nuk duhet absolutizuar dhe unë jam dakord, por që ka mekanizma filtrimi më të mirë se sa. Prandaj, si thua, njerëzit me ose pa dashje, me ose pa të vërtetë, kanë më shumë perceptim më besueshmëri, besueshmëri, po natyrisht, është e qartë. Dhe kjo është arsyeja dhe fakti është që njerëzit të paktën njëra palë është e bindur dhe unë bëj pjesë në këtë palë, sepse unë e kam ndjekur të gjitha votimet nga 91-shi deri në 2011-ën në Partinë Socialiste dhe pasaj në anën tjetër. Po më lejoni ty ta bëj një pyetje ndryshe. A do të uleshit juve pavarësisht emotivitetit që keni për atë çka ka ndodhur midis jush dhe Edi Ramës në një raport ftese publike, nëse ju do të ishit kryetar i Partisë Demokratike me Ramën në Tiranë për të biseduar? Juve do ta këshillonit Lulzim Bashën që të ulej sot në dialog me Edi Ramën, pavarësisht gjithçka që ju keni kaluar, nga eksperjenca juaj politike, nga njohja juaj politike, nga mënyra se si duhet bërë politika. Duhet të thuash një Lulzim Bashës ulu dhe dëgjoje këtë njerëz dhe refuzoje, fjala vjen ose Lulzim Basha, domethënë shprehet në këtë mënyrë. Unë kam pasur të njëjtin qendrim në 2017-ën për të njëjtën çështje. Pra, po të keni parasysh Çadën 3 muaj, ishte e njëjta retorikë që Edi Rama është përgjegjësi, nuk ka ndryshuar asgjë. Sigurisht erdhën në atë kohë ndërkombëtarët, amerikanët dhe gjermanët dhe i thanë që duhet të futesh në zgjedhje dhe duhet të bësh një negocim. Dhe Basha më tepër i detyruar edhe nga ky sugjerim dhe këshill ndërkombëtare, sepse ishin qoftë nga përfaqësues Mekalistër që ishte i PPS, qoftë Hojt Brajani që ishte nga Departamenti i Shtetit, për të mos dalë, do më thënë, si që thoni ju sot, që nuk pranon dialogun, pranoj të bëjt dialogun. Dhe Rama e keq përdori si pas Lulzim Bashës. Pra ju po thoni që Zoti Basha është viktim e dialogut në këtë rast, viktim politike e dialogut. S'mund themi viktim e dialogut, pra këta bën një marveshje dhe Zoti Rama e prishi marveshjen. Pra nuk është viktim e dialogut, dialogun e bën ata, ka qëndrime nga më ndryshme e bëri se bëri, domethënë sepse segmentet e shoqërisë është me shumë drithije sepse ne asnjëherë nuk e mësuam se çfarë ata të dy biseduan për 5 orë. Dakor, pra. Por problemi është ne do të dëgjojmë paktën këta të dy. Rama filloi të thoshte vllai im, shoku im, kemi rënë dakord që palla ato. Ai pushtet ndërkohë. Ashtu. Dhe Basha duke qenë një personazh që nuk është gangster, domethënë është njëri, domethënë se Rama është gangster, Rama është gangster. Po. Po në ç'kuptim? Është gangster në kuptimin që luan me këtë gjë, sepse edhe nëse e takuar me njerëz, sepse i thuat vllai im, shoku im për të krijuar identitet të tjerë që unë kam blerë e kam futur në theskët. Po pse një gangster e bën këtë? Po gangster e bën, po gangster në kuptimin figurativ, politik, figurativ, okay, figurativ, e kuptoj. Mendova që keni parasysh gangsterin klasik. Jo. Okej. Okay. Edhe gangster mund vinde puna të shpjegoj edhe gangster klasik është, po nuk është ky momenti. Jo, mua asociua me shkrimin e Bildit që thoshte Shqipëria kontrollohet nga gangsterët. Dhe thash po edhe aty është, edhe aty bëhet fjalë, edhe aty është fjala për gangster politik, domethënë. Po taktikisht ndërkohë Rama në mënyrën se si po qaset ndaj krizës politike, po del të paktën në raport me ndërkombëtarët si njeriu që po oferton dialog, pra, po kërkon. Tani ndërkombëtarët kanë disa shtresa. Ka një shtresë që është media dhe politika gjermane. Edhe duhet keni parasysh dhe ju e dini besoj shumë mirë dhe të gjithë ata që merren seriozisht me median e kuptojnë që media ka një informacion nga kanale të shërbimeve inteligjente, shpeshherë kur godet një shtet tjetër. Ndërkohë që politika është më e kujdesshme në artikulimin sepse politika jashtë një vendi gjithmonë ka marrëdhënie me qeverinë, nuk ka marrëdhënie me opozitën dhe është më e kujdesshme në artikulimin. Kështu që praktikisht çfarë del në median gjermane është pjesë e informacioneve që kanë shërbimet inteligjente dhe kjo dihet, domethënë, edhe lufta e brendshme që është zhvilluar midis grupeve të ndryshme brenda rilindjes, jo rasti i Xhibrakës, jo rastet e tjera të mundshme kështu me radhë janë pjesë e informacione ose rasti i Maqedonisë, për shkak se kemi parasysh të gjithë çmontimin që u bë regjimit të Gruevskit. Pra është pjesë, ndërkohë që ka dhe segmente tjera që janë përfaqësuesit në Tiranë të politikës ndërkombëtare, themi të ndërkombëtarëve, të cilët gjithmonë mundohen të kenë, nuk po flas për pjesën
që përflitet shumë për kompromentimin, sepse edhe ajo nuk është një çudi e madhe. Unë kam qenë Këshilli I Evropës dhe si thua kohët e fundit nëpërmjet një rezolute sheh presidenti I Asamblesë të Këshillit të Evropës, një senator I famshëm që kishte mbi 20 e sa vjet në Këshillin e Evropës, senator spanjoll, ra në rrjetën e diplomacisë kanabisit. Nuk është një çudi kjo gjë. Po, që të bjerë dhe në një ambasador dhe në gjë. Nuk kam absolutisht asnjë gjë konkrete për asnjërin, por nuk është një çudi pra edhe termi I kompromentimit të ndërkombëtarëve, po po flasim për një qasje. Ndërkombëtarët kanë një qasje. Po në çdo rast të gjithë ndërkombëtarët nuk mund të jetë të kompromituar. Absolutisht, absolutisht. Nuk thash këtë gjë. Aq më shumë institucionet. Absolutisht. Se individët edhe, por në përgjithësi ndërkombëtarët që janë në Tiranë kanë një lidhje me deskun me ato që në qendrën përkatëse që është prapë Ministria e Jashtme, në përgjithësi ato rezonojnë, domethënë rezonojnë. Por rasti I Shqipërisë kryesisht e keqja Ramës dhe besohet që kryesisht pra prandaj dhe nuk janë në uniformitet është nga Gjermania. Dhe Gjermania, domethënë vetë të gjitha shkrimet dhe të gjitha sulmet apo të gjitha kritikat që vijnë nga Gjermania, madje edhe Gjermania është më kujdesshme që disa nga si thua sulmet e saj I orientoi jo të gjitha direkt në Berlin. 20 sekonda të fundit jashtë kohës që ka mbaruar në Top Talk. Si do zgjidhet kjo krizë sipas jush? Me Ramën e rrëzuar apo me opozitën e dorëzuar apo me një konsensus politik? Unë mendoj që, domethënë, shanset që Rama të dorëzohet janë më të mëdha se sa të dorëzohet opozita. Nuk do kisha dëshirë që të shkonte në një përplasje, domethënë, zgjedhjet 30 qershorit, sepse racionalisht Rama e arriti kulmin me një majorancë ilegjitime në 2017-ën. Ka rëshqitur gjatë tyre dy vjetëve, nuk ka qeverisur, që edhe në qofë se do kishe mundësi të shpëton dhe kësaj, nuk do kthej më shumë se sa 2017, pra do vërditej në vorbullën e po të njëjtë situatë. Ju falenderoj shumë, zoti Islami, ishim me profesor doktor Kastrioti Islamin, ish kryetar I Kuvendit të Shqipërisë, ministër gjithashtu I punëve të jashtme, ministër I financave. Faleminderit juve që na ndoqët, shikim të këndshëm të Top Channel në Vim, bashkë mirëpafshim.